Të dielën zhvillohen tre nga 5 ndeshje të javës e 16 të Superligës, me Vllaznin kryesuese e cila pret Kastriotin në Loro Boriçi. Shkodranët vin pas një ecurie tepër fantastike dhe përballë krutanëve duan të hedhin një hap më tej drejt titullit. Është një ndeshje e vështirë kundër një kundërshtari të fortë. Unë kam qenë pjesë e Kastriotit, kam shumë respekt për klubin, sigurisht edhe drejtuesit, sepse më kanë mbështetur, por që ne nesër futemi për të bërë më të mirën dhe për të marrë fitoren. Ndërkohë tifozët Shkodran me rastin e ditëlindjes i kanë bërë një surprizë trajnerit Bërdariç, i cili për këtë rast u shpreh. I hope that what you wish me, you know, I can. Shpresoj që urimet ju a kthej me shumë besim, pasion dhe dëshirën me cilën kemi filluar bashkë. Mendoj se kemi një marrëdhënie shumë të mirë dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu deri në fund. Dy ndeshjet e tjera të ditës së diel janë Kuksi Bylis dhe Skënderbeu Apolonia. Kjo e fundit është një sfidë për jetë avdekje mes dy vendeve të fundit. Ndeshja e kësaj jave është si finale, sepse normalisht duhet të gjejmë ecurinë pozitive, ku në lojë po shfaqemi mirë, por duhet të kemi stabilitet gjatë gjithë periudhës së lojës dhe normalisht nga periudha e lojës duhet të kalojmë pastaj nga ndeshja në ndeshje që të jemi më solid. Sa ka ish të hënën, kalendari rezervon Tirana Laçi në Selman Stërmasi dhe supersfida e Uta Partizani në Durrës.